Mbledhja me dyer të mbyllura e grupit parlamentar demokrat ka zgjatur të paktën 120 minuta, ku nuk kanë munguar dhe debatet mes deputetëve dhe kryetarit Basha. Deputetët kanë ngritur shqetësimin për mënyrën se si janë zhvilluar negociatat me Maxherancën për ngritjen e byrosë kombëtare të hetimit. Burime për Report TV thanë se shqetësim për këtë situatë ka shfaqur deputeti Eduard Selami, i cili i ka kërkuar Bashës shpjegime për këto negociata dhe rolin e ndërkombëtarëve, duke i referuar këtu edhe eksperiencës së tij personale dhe njohjeve që ka në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në këtë drejtim, Selami ka kërkuar që përpara se sa të shpalosë qëndrimi publik i kryetarit për këtë çështje apo çështje të tjera sensitive, kjo duhet të diskutohet me grupin parlamentar e më pas të bëhet publike në media. Për këtë çështje, Basha mësohet të ketë thënë se qëndrimi në grup e diskuton paraprakisht me kryesinë e vogël të grupit, ndërsa më pas bëhet publik edhe për shqiptarët. Në këtë debat ka ndërhyrë ish kryeministri Berisha, i cili ka folur për negociatat që janë bërë edhe me ambasadorët e akredituar në Tiranë dhe mbështetjen që ata kanë dhënë për qëndrimin e opozitës, që i referohet Komisionit të Venecias për këtë çështje. Sipas të njëjtave burime, konfirmohet se Berisha ka folur për idenë që është diskutuar me ambasadorët për ngritjen fillimisht të byrosë kombëtare të hetimit e më pas të bëhet reforma në drejtësi me të gjithë komponentët e saj. Pas këtij diskutimi, Basha ka kërkuar lejen që të largohet për një tjetër takim me ambasadorët në vend, ndërsa kjo është kundërshtuar nga deputetët Arben Imami dhe Josefina Topalli, të cilët mësohet të kenë thënë se nuk mund të zhvillohet mbledhja pa praninë e kryetarit. Me largimin nga salla të kryetarit Basha, është larguar dhe deputeti Imami, ndërsa ish kryetaria e kuvendit është ulur sërish në tryezë pasi ka parë qëndrimin e Berishës, i cili vendosi të qëndrojë në mbledhjen që u drejtua më pas nga Edmond Spaho.